ju përshëndes përzemërsisht dhe u garantoj se në mendjen time, në zemrën time, ju jeni herojt e vërtet Salim Berishës, herojt e vërtet të Shqipërisë. Unë e di se ju punoni për misionin tuaj të madh, por guximi për kushtimi juaj ndaj këti misioni ju kanë bërë ju pa demokratëve dhe demokratëve, pa shqiptarëve dhe shqiptareve, herojt e vërtet të kësaj kohe. Nga buron kjo fuqi, ky shpirt i pamposhtur? Cila është formula magjike e Partisë Demokratike, e cila ka fuqin për të qëndruar në kohët më të vështira dhe për të përballur sulmet më të egra? Përgjigja për këtë është e thjesht. Përgjigja për këtë gjendet në vetë misionin e Partisë Demokratike. Arsyeja pse jemi krijuar, ne jemi parti e interesit kombëtar. Me 22 vjetor të vitit 1990, ne deklaruam para shqiptarëve dhe botës se yllin polar do të ishte interesi kombëtar. Për ne, interesi kombëtar është i pari, dhe sot interesi kombëtar i Shqipërisë është vetëm një, e ardhmja demokratike dhe europiane e saj. Do ta bëjmë Shqipërinë si Europa. Kjo është kauzë mbi çdo kauzë për ne. Prandaj dhe ne realizojmë të pamundurën. Prandaj ne jemi parti e shpresës. Prandaj ju jeni misionar të shpresës. Prandaj ne jemi parti e ëndrrës. Jemi parti e fitoreve epokale, e fitoreve të mundur. Kundër të gjitha përpjekjeve antishqiptare të serbomadhis, rusomadhis, ndarjes Kosovës, Ballkanit hapur, që njohen si promotor argatin e Vučićit, Edi Ramën. Prandaj ne denoncuam me guxim mbrojtjen që Edi Rama i bëri thyrjes nga Beogradit sanksioneve të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian për Rusinë. Prandaj ne denoncuam Tiranës në megafon të luftës ftohtë ndaj Prishtinës. Koha provoi se në të gjitha këto qëndrime ne kishim të drejtë. Ylli ynë polar është interesi kombëtar. Prandaj dhe unë kam bindjen më të thellë se ditë të bardha po vinë për Shqipërinë. Ne kaluam vështërsi të mëdha, nuk i mohoj. Ne kemi përballë një diktaturë e cila kontrollon parlamentin, kontrollon drejtësinë, që ka shkatruar pluralizmin dhe ka shkatruar procesin zgjedhor duke grapitur votë e lirë. Ne kemi përballë një agresion të hapur ndaj opozitës. Kryetarit nuk lejohet emrin flet votimi dhe arrestohet në procesin më politik të dokumentuar në historinë e Europës. Ne jemi të sulmuar nga gjykatat e partisë që na mbajnë pengvullën e partisë. Ne jemi të sulmuar nga disa prej medjave më të mëdha të vendit, ku për mëkatet të qeverisë thonë fajin e ka opozita. Por miq, janë këto vështërsi të cilat kanë aktivizuar ADN-n tonë shqiptare dhe si shqiptar ne japin forcë të përballemi të pamposhtur me çdo gjë. Janë këto sulme që zgjoj Luanin Brenandesh dhe na japin guxim të përballim me hjenat.
dhe këte e kemi provuar. Kemi fituar dy herë, në fakt tre herë, në kushtet më të pamundura. Dhe ne do fitojmë për sëri, do fitojmë për të ardhmërinë shqiptare, për njerëzit tanë të dashur, për demokracinë, për Shqipërinë. Ne do fitojmë, të dashur demokrat e demokrat, për ulem para jush, për ulem në miljojen më të thellë. Në moshën time, në një moshë që unë mendoja se kisha parë gjithçka nga jeta, në dhash shansin për të përjetue emocionet më të fuqishme, më frymzuat duke qëndruar përpara çdo sulmi që u bë Partisë Demokratike.